Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kryeministri Edi Rama ka shtruar iftar në mbrëmjen e natës së Kadrit me rastin e muajit të shenjtë Ramazanit, në praninë të krerëve të komuniteteve fetare në vend, por edhe të personaliteteve të tjera pjesëmarrëse. Rama ka përcjell gjatë fjalës së tij edhe mesazhe që ai i lidhi me politikën dhe me situatën që po kalon vendi. Kurani nuk i përjashton kundërshtarët. I nënkupton si pjesë e jetës. Por thot, luftoni kundërshtarët, por pa dalë nga shtegu i Zotit. Mos u bëni faqezinj dhe bukshkal, se Zoti nuk i do bukshkalet. Pushtetet ndrohen, por shtegu i arsyes mbetet. Dhe kush prej ti devion, humb pushtetin mbi vetveten. Po më pas, kur ezani hesht, çfarë bëhet me poterën, ç'bëhet me flagadanët, po për besimtarët, kush mendon me respekt? Gjatë fjalës së tij me këtë rast, Rama vlerësoi edhe ushtarakët dhe policët e rënd dëshmorë të Atdheut. Baballar dhe vlezër të dëshmorëve të Atdheut, Klodian Tanushi, Ibrahim Basha dhe Artan Cuk. Ndihemi të nderuar dhe të prekur që ju kemi këtu mes nesh. I përjetshëm dhe i paharruar, kujtimi i bijve tuaj dhe dëshmorëve të Atdheut tonë të përbashkët. Kryetari i komunitetit musliman, pasi vlerësoi iftarin e shtruar nga kryeministri Rama, evidentoi harmoninë fetare në vend dhe bëri thirrje për kultivimin e mëtejshëm të kësaj tradite, me të cilën Shqipëria krenohet përpara botës. Në emër të Zotit, mëshirues, mëshirbërës,